Ministria e mjedisit ka vendosur ta pezulloj aktivitetin e kompanisë Bankers Petroleum, e cila ushtron veprimtarinë e saj në zonën e Patos Marinzës. Kjo masë është marrë pasi kompania është paralajmëruar disa herë për shkeljet e saj të vazhdueshme. Me urdhër të ministrit të mjedisit zotit Lefter Koka, i është kërkuar kompanisë Bankers Petroleum Albania me qëllim për ndalimin e aksidenteve të mundshme për ndotjen dhe potencialit në mjedis, që kjo kompani do të zbatoj këto masa dhe detyrime. Pezullimi i aktivitetit të plot të kompanis deri në paraqitjen e plot të një planit të marrë dhe masa për menaxhimin e mbetjeve. Riversimin e raporteve të ndikimit të mjedis dhe rishikimin e të gjithë kushteve të lejeve të mjedisore që kompania disponon. Menaxhimi i mbetjeve të gjithë llojeve duhet të bëhet në përputhje me kuadrin e ri ligjor. Heqja e masës së këtij pezullimi të aktivitetit të kësaj kompanie do të bëhet vetëm pas vërsimit të realizimit të këtyre masave të lëna me urdhër të ministrit të mjedisit. Inspektorjati mjedisit ka hartuar një raport të detajuar me të gjitha shkeljet, që nga ndotja e mjedisit e deri tek rreziku i zjarreve apo aksidenteve. Nëntë janë problematikat që shqetësojnë ministrinë e mjedisit e që lidhen pikërisht me zonën ku shtrihet aktiviteti i kompanisë. Në datën 24 shtator 2014, grupi i punës i ngritur me urdhër të ministrit të mjedisit filloi inspektimin në aktivitetet e kompanisë Bankers Petroleum Albania, ku një nga çështjet kryesore për ndotjen e mjedis është situata e gropave ekologjike, në cilët janë depozituar mbetjet nga procesi i shpimit dhe prodhimit të naftës bruto. Më herët Bankers është dënuar me gjob nga inspektoriati. Ministria e Mjedisit bën me dije se do të vazhdojë të monitorojë procesin deri në përmbushjen e plot të kushteve për një aktivitet të sigurt që nuk dëmton mjedisin dhe shëndetin e njerëzve. Banorët e fshatrave për rrethpuseve janë ankuar vazhdimisht për nivelin e lartë të ndotjes dhe rrezikun e shpërthimeve.